Çdo detaj i kësaj kulle është rrëfim më vete. Filloi të ndërtohej pikërisht në kohën kur shqiptarve u duhej një dritë në fund të tunelit, pakës shpresë. Në valën kur të gjithë po shisnin shtëpitë e tyre e po shpërnguleshin nga Kosova, atëtari i pashoq Ram Blaca, shtat lartë e sy patrembur, për të përquar sa më mirë mesazhin atë të mos lëshimit të vatrave shekullore, të shpërnguljes së shqiptarve nga trojet autoktone, vuri themele të kullës së tij në fshatin Blac, në vendlindjen e tij ku kishte lindur në vitin 1879. Kulla e Ram Blacës, kullë qëndrese, filloi të ndërtohet në vitin 1936. Pasi që u bën planet për shpërngulje, planet shoveniste serbe të qeverisë Kolla Nikola Pašićit, ai në atë periudhë ishte deputet në parlament dhe kur pa që dojnë të na shfarosin dhe të na shpërngulin prej vendit ton, ai për të i dhonë mesazh popullit se ne nuk do t'i lëshojmë trojet tona, ai filloi për ta ndërtuar këtë kullë. Kjo filloi në vitin 1936 dhe përfundoi në vitin 1937. Po sigurisht që ai dha një mesazh të qartë për ta filluar këtë kullë dhe për t'i treguar popullit se un jam duke ndërtuar kullën dhe ne nuk do t'i lëshojmë këto troje, ai veçanërisht kishte shok. Njëherë kishte përkraje prej vetë fshatit, që ishte një fshat me kultura të lashta historike e kombëtare. Ai ishte i frymzuar kombëtarisht. Dhe kur shikonin fshati se çka po bën Ram Blaca si deputet, edhe rrethi për i gjer, ata sigurisht që ishte mesazhi i qartë që ne nuk do t'i lëshojmë trojet tona. Edhe atëherë qëndruam këtu. Karakteristika e kullave, në këtë rast kulla e kullës së Ram Blacës, është për arsye të personalitetit të kullës. Shpeshherë një monument kulture e ka rëndësinë vet për shkak të arkitekturës, por shpesher rëndësia e këti monumenti rritët për shkak të personalitetit që e ka pas pronari i asaj kullës. Dhe në këtë rast, Ram Blaca, si një personalitet i shuar, kuptohet që arritë edhe vlerën e kullës e cila gjendet në fshatin Blaca. Ram Blaca atë kohë ishte deputeti parlamentit Jugoslav edhe kundërshtimin e ti të ashpër ndaj këtyre politikave e shprehte hapur kudo. Dy qëllimet e ti kryesore për të cilat kontribuoi shumë ishin mos shpërngulja e shqiptarve dhe arsimimi i të rinjëve. Dy qëllime kryesore të tija ishin një, qka ishte më kryesorja, mos shpërngulja e shqiptarve për në Turqi, si dhe arsimimi i të rinjëve shqiptarë, gjë që në atë kohë ishin pak në numër nga krejt Kosova. Ai dha një mesazh duke marrë djalin e vet ta shkolloj, Qazimin, edhe të tjerët ku ndëgjonte për ndonjë nxënës të shkëlqyer, mund ta cekim, që ishte edhe Hasan Fazia që e mora dhe atë edhe shkolloj vet, po disa të tjerë të rrethit tonë që i ka shkolluar në Shkup, në Tetov, Qazimin e merr në Beograd për ta studiuar fakultetin e drejtësisë, gjë që ja dëshmon që i rrin afër babait të vet deri në momentet e fundit më kritike. Ngase ai si i shkolluar gjithmonë duke parë planet shoveniste serbe që bënin për shpërngulje, ai këshillonte babain e vet se si duhet të vepronte. Gjë që e dinte edhe mirë që në fund do t'i kushtojë edhe me jetë. Por e dinte babain e vet, ja dinte trimërinë, guximin dhe atë dituri që e kishte në mendje. Dhe këtë realizoi në fund, nga se pas eliminimit të vrasjes e tij, dihet si familje, komplet familja përjetoi për vuajtje të mëdha dhe burgje të mëdha. Mbi 60 vite kemi burgje të familjes, duke filluar nga agja im Hasani, që është kon më i madhi, agja Qazim, agja Ibrahim, të gjithë të tjetë ishin shumë të përsekutuar, të vuajtur deri në ditët që ishin
të vitet të 70. Krijoi lidhje miqësore me shumë familje patriotike, anë mban trojeve shqiptare. Prandaj, ashtu si dikur patrioti i shquar Ram Blaca, mburej me vendlindjen e tij Blacën, sot jo vetëm Blaca mburet me figurën e legjendës së Ram Blacës, por gjithë shqiptarët. Në bazë të dhënave dhe të thënave prej prindërve tonë që për fat të mirë të gjithë jetuan gjatë, djemë të Ram Blacës, dua të cekë se ai kishte 16 fëmijë, ishte i martuar me dy vra, pasi që ishte i vetëm. Kur filloi këtë kull të ndërtante, vinin njerëz dhe pyesnin çka jetu bo, ai tha un po ndërtoj kullën pa pas nevojë. Po kjo do të jetë një shenjë që ne do të qëndrojmë këtu. Po kush nuk keni mundësi të filloni të ndërtoni shtëpi, ju kisha lutë të gjithëve mbjellni hardhi rushi, që të gjithë ta dinë që ne jemi këtu autokton, se edhe rushi ka një vetërsi bukur të lashtë. Kështu që kujtoj prej të parëve tonë që këtë kanë interpretuar bukur shumë në përoda. Që janë është burje, sigurisht që po. Nga se duat të ceki se Ram Blaca vërtet ishte personalitet i kohës, ai lidhi miqësi me rrethët në rajon që i kemë fshatrat, duke filluar duat të cekur nga bajraktari Asrazubit që është i njohur, që edha vajzën për qerim bajraktarin. Pastaj ishte në Bubavec, ishte dhondër i Abas Sefës, një familje shumë e ngritur. Pastaj me Bujuk të Arllatit që ishte miqësi të forta, që ishin një familje shumë patriotike, duke ardhur me Malishev, Bellanic, që kishte njerëz të fuqishëm të kohës në Bonjë. Pastaj në Suarek ishte i lidhur me bajraktarët e Suarekës, me Kryzit. Pastaj ishte me familjen Reçan duat seki të Riza Dautit, që kishte mik, shpije, që ishin të fuqishëm në atëko, të Sadik Peçanit, të Jakub Peçanit, të Budakovës, që ishte dhondër i Budakovës, që i kishte lidhje të fuqishme me Budakov, mund të lidhje të forta, mund të lidhje me Azembejtën, të fuqishme dhe përkrate për luftën e ti, mund të lidhje me Isuf Gradicën, dhe gjajnë me Met Gradicës. Do të thotë, ishte një personalitet që vërtet në Prizren, me Sheh Hasanin, me Musa Shehun, Shezadën, kishte lidhje të fuqishme që e bënin më të fuqishëm Ram Blacën. Por, ka do që shkon të Ram Blaca, mburej me fshatin e vetë Blaca, se Blaca dominante, ishte një fshat shumë i madhë në rajon dhe kishte ndikim dhe lidhje të forta patriotike. Por, një ashtu, si kurse Ram Blaca që mburej me Blacën, një ashtu erdi momenti që dhe Blaca ka do që shkon mburet me figurën e patriotit ton Ram Blaca. Dua ta ceki, si kratë të djatë kishte patriotin e shquar Banur Sadllari, që është babgjyshi jem, njëkohësisht kishte lidhje të miqësie edhe me Sherifog Gjinocin, dhe Mullanur Gjinocin e kishte dhëndër, që met u elmua në burgjet sërbe në Nish, si edhe gjyshi jem Banur Sadllarit. Njëti dë fatë e patën të dytë u elmuan nga regjimi sërb në kohën në vitë 1928-59. Kullat kishin funksionet të ndryshme, atë të banimit, të mbrojtjes në rast të reziku nga pushtuesit, por kjo kull, përveç këtyre funksioneve, ka shërbyer për 5 vjet edhe si shkoll, për të rikthyer sërisht në shtëpi banimi deri në vitin 1988. Në kam lindur në këtë kull, dihet që kur u ndërtua kjo kull, ishte një kull modern, ta quaj, për arsye se kishte një hipodrom, kishte dy dhoma të mëdha, katin e parë, në katin e dytë ku qëndrojmë sot, i kemi edhe dy dhoma të mëdha, kishte banjo në atë kohë që s'kishte, kishte qatijen me tjegulla që s'kishte fare shtëpi në atë kohë të ndërtuara me tjegulla, kishte e vetëmja shtëpi, kishte një fasad të bardhë që quaj, mund të quaj si një shtëpi e bardhë, kemi fotoje që qysh ka qenë, dhe ishte të quaj një kull shumë moderne. Una po ta fatin të lindi në vitin 1970, ishte një gjendje të mirë, jetova një 7-8 vite këtu. Po, përveç banimit? Përveç banimit, dua ta ceki, kjo në vitin 1925, u dha për shkollë. 5 vite qëndroj për shkollë këtu, kjo shtëpi.
Si pjesë karakteristike e kullave, pastaj ka qenë edhe oda e burrave. Oda e burrave në të kaluarën kuptohet dhe ka shërbyer si një hapësirë ku janë kryer edhe ku është kryer edhe edukimi, ku janë mbajtur ligjërat të ndryshme, shpesh janë mbajtur edhe kuvende me karakter kombëtar, ku në një farë mënyre oda e burrave ka shërbyer si një institucion edukativ për brezat e rinj. Ram Blaca ishte patriot, intelektual i mirëfill, politikan dhe trimi i vërtet i kohës. E duke nisur nga profili i tij shumë dimensional, nuk mund të flasim për kullën e Ram Blacës pa folur për figurën e tij dhe rrethanat historike në të cilat jetoi dhe veproi ai. Natyrisht kur flasim për një personalitet të përmasa të mëdha kombëtare siç është Ram Blaca, natyrisht ne duhet ta marrim në konsiderata dhe kontekstin historik, rrethanat historike në cilat ka vepru personaliteti i Ram Blacës, po edhe personalitetet tjera bashkosët e ti. Ram Blaca, si personaliteti shuar, jemi të i folë në kohën kur them kontekstin historik, është Jugoslavia, ne në përfundim të luftës parë botërore 1918 jemi përfshinë në kuadrin të mbretërisë serbokroate slovene. Mbretëria serbokroate SKS, që tani e tutje unë mund të referohem vetëm si mbretëria Jugoslavisë, do thotë ne shqiptarët u përfshinë në hynë me një shtëpi të huaj. Për neve ishte një shtëpi e huaj mbretëria Jugoslavisë. Megjithatë ato, pa dëshirën tonë, mbetëm në kuadrin të asaj mbretërie. Mbretëria Jugoslavisë ishte nënshkruese në konferencën e paqes në Paris. E kishte nënshkruar traktatin e Saint-Germainit. Traktati Saint-Germain kishte dy nene ku fliste për pakicat. Fliste për etnitetet që jetonin në kohadat të mbretërisë Jugoslave. Dhe aty bënë thirrje e qartazit që të respektohen nga shteti Jugoslavisë, të respektohen drejtat e gjitha pakicat, do thotë që jetonin gjithë njerëzve, pa dallim feje, pa dallim race, pa dallim etnie, pa dallim besimi fetar, do thotë religionit gjithë, Jugoslavia obligoi, hynte në obligime që t'i respektonte ato të drejta, do thotë që parashishin me dy nenin, neni 2 dhe neni 7 në kuadrët të traktatit e Saint-Germain. Është dokument i rritur në arkivin e Kosovës, kjo që po të temë. Dhe mirë po Jugoslavia, për dallim që mori këtë obligim, ajo nuk respektoi në teren, fare nuk respektoi, bile, mbretëria Jugoslavisë hartoi plane elaborate të hollësishme për shpërngulin e shqiptarëve nga këto vise, nga Kosova dhe viset e tjera, po them edhe të Macedonisë edhe të Malit të Zi. Dhe pikrisht këtu spikat roli Ram Blaca, se rojt kombëtar Ram Blaca spikat pikrisht në parandalimin, në pengesën e shpërngulljes së shqiptare dhe pas shpërngulljes bën kolonizimi toka. Mbretëria, çfarë qëllimi kishte mbretëria Jugoslavisë për shpërngulljen? Natyrisht qëllimet ishin nacional politike dhe do thotë kishin karakter shfrytëzues, do thotë ekspluatues mi bo Kosovë. Mirë po qëllimi kryesor mund të themi do thotë ishte i kolonizimit, ishte thyrja kompaktësisë së nacionalitetit shqiptar dhe ndryshimi strukturës etnike në Kosovë. Do thotë ky ishte qëllimi. Ajo në mënyrë të hollësishme kishte përgatitur dokumenta ku parashihej shpërngulje, në cilat vende duhet bëhej shpërngulja e shqiptarëve dhe kolonizimi me kolon slav. Shembull po marrim, do thotë aty ne ju pengonte shumë që të kishte shqiptar për gjatë kufirit me Shqipërinë. Do thotë aty ne ju nevojitë ta kishin një tampon zonë të lirë ku do të vendosin koloni slave në aty sepse e konsideronin si mbrojtje të kufirit të Jugosllavisë. Do thotë atë pjesë atje. Dhe shpërngulën shqiptar, megjithëse nuk kanë pas rezultat, nuk kanë arritur sukses atje të vendosin, mirë po ajo bën sepse ata kishin një qëllim të caktuar, do thotë ti shpërngulin shqiptar për gjatë kufirit dhe ta ndërpresin apo ta prenin atëfar lidhjen organike që e kishin shqiptarët e Kosovës me shqiptarët e Shqipërisë, lidhje familjare, lidhje gjaku, lidhje kulturore e kështu me radhë. Kontributi i Ram Blacës e shumë adetarëve të tjerë bëri që plani i hartuar për shpërnguljen e shqiptarëve të mos funksiononte. Dhe pikërisht në këtë kohë Ram Blaca, do thotë, pasi që vinte nga një familje me një trungë
nga një trung i familjes kombëtar, Dorotrand Laca u vu në përball këtyre tendencave të pushtetit jugoslav për shpërnguljen e shqiptarëve. Fillimisht ka qenë, do thotë, ka qenë deputet i një subjekti politik, do thotë që ishte në atë kohë, ishte një organizat politike që e Shoqata Islamike për mbrojtje dhe drejtësi, shkurtimisht që e Gjemjet, dhe ky ka qenë deputet i Gjemjetit. Gjemjet më për këtë do thotë bashkim, është kriju në vitin 1919 këtë Gjemjeti, dhe ky Gjemjeti kryesisht do thotë i kishte mbledh njerëz që ishin me autoritet, do thotë aderonin, që kishin aderuar këtë parti, u zgjodhën disa deputet dhe shku në parlamentin e Beogradit. Atje ngritën zonën do thotë kundër këtyre tendencave serbe për shpërnguljen e shqiptarëve nga Kosova. Do thotë, unë po them, mund ta konkludojmë një gjë, po mos ishte, do thotë, kontributi i këtij subjekti politik që quhet Gjemjet, dhe ku ishte edhe Rand Laca deputeti i kësaj partie, po mos ishte kontributi i Levizës Kaçake, do thotë Qeta Tarmatosër, Levizës Kaçake, që është quajtur në histori, pasaj Komiteti i Mbrojtjes Kombëtare Kosovës, Kosova do të zbrazej, do thotë, nga popullësia shqiptare. Kulla e Rand Lacës kuptohet që i ka disa modifikime, për shkakun nuk i ka frëngjit, po ka drejtare pak më të mëdha, sepse është ndërtuar gjatë vitit 1936, domthonë më vonë, dhe është ju ka përshtatë edhe kushteve të banimit. Ndërsa rëndësia ndërtimit të kullës së Rand Lacës e ka pas një funksion krejt tjetër, për arsye të dhënjes së mesazhit nga të popullata vendase që të ndërtoheshin dhe të mos largoheshin, për arsye se në atë kohë ishte periudha e reformave agrare, e shpërnguljeve të mëdha të shqiptarëve, dhe kjo kull, përmes kësaj kulle, Rand Laca synonte që ta lindte një mesazh që popullata shqiptare të mos shpërngulej, po të qëndronte në vendin e tyre. Në marveshje thuhej se do të bëhet shpërngulja e turqve për në Turqi. Ndërkaq, qëllimi kryesor të nxarë i Jugoslavisë ishte shpërngulja e shqiptarve dhe prurja e sërbëve në Kosovë, duke mos kursyer asgjë për t'ia vështirësuar jetën popullatës shqiptare. Menimet korrekt vitit 1938, do thot ajo marveshje që u bë turko-jugoslave, ajo paraprakisht ajo marveshje, do thot që është shëndru në marveshje, është paraqit një projekt ku kanë, do thot, këtu ju në përfshin edhe akademikët e akademisë serbe, do thot, veçanti e kujtojmë një historian i cili ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm në këtë aspekt, do thot, në shpërnguljen e shqiptarëve, do thot, përmes elaboratëve të tij, i ka disa elaboratë që i ka bërë, do thot, është Vasa Qërbiloviqi, akademik serb, në vitin 1937 ka paraqit, do thot, projektin e tij të hollësishëm, elaboratën për shpërnguljen e shqiptarëve. Kjo ka qenë, do thot, vitin 1939. Pastaj 1938 është shëndruar në marrëveshje, do thot, marrëveshja turko-jugoslave, ku parashihet shpërngulja diku e 40.000 familjeve, që zakonisht ata e mendonin që familjet, do thot, i kishin e atë ko pasi që shpërnguljet do të bëjnë kryesisht në përviset rurale, në përfshata, jo në përqytete, do të bëjnë nga viset rurale, mendonin se ati jetonin familjet mla dhe ashtu jetonin shqiptarët në atë ko, do të në familje, në grupin ma i malë familjar, do thot, dhe në 10 antarë, mesatare, si që mërnin, shifra do të shkonte në 400.000 vetë, do të 400.000 vetë do të shpërngushin nga Kosova dhe do t'i qonin në viset e Anadolit, në shkëtia e Anadolit. Një pjesë shkoj për Shqipni, një pjesë shkoj në Turqi. Mirë po, do thot, kjo marveshe për shkak të fillimit luftës dytë botërore që filloj, do thot, nuk u zbatu, edhe Serbia, mbretëria Jugoslave, parashite me dhonë fondet të mëdha, 15.000 dinar ishin, do thot, duhet t'i jepte për çdo familje që e shpërngulte, do thot, nuk ishte fonde, fillimi i luftës dhe dorëheqja e kryeministit të Serbisë Stoja Dinovicit bëni që kjo marrëveshje mos me vazhdo. Me gjithë se një pjesë, do thot, kanë arrit mi bartë atje, mi qunë në Turqi, mi transferu, mirë po, pjesa tjetër unë dalë dhe pastaj stagnoj. Mirë po, roli i këtyne, do thot, ka qenë shumë i madhë. I Rand Lacës në këtë rast ka qenë i jashtëzakonshëm. Për shkak të influencës së madhe që kishte Rand Laca në këto
tonë. Aja rriti, do thot, të ndikoj, të influencoj, të njerëzit, të familjarët, të ndryshëm, që mos ta lëshojnë vendin. Është një karakteristikë ju fliste shpesh herë për Turqinë. Do thot ju fliste për Turqinë, do thot se nuk është vend i mirë, nuk bën më shku atje. Thjesht e bënte për ti dekurajuar njerëzit të cilët po shisnin pasuni, po shisnin gjithçka që kishin për të shkuar në Turqi, me ik nga Kosova për shkak të jetës së rëndë, vështirësive të rënda. Pas përplasjes me deputetët dhe vetë kryeministrin sërb në vitin 1937, kur heroi në kuvendin e mbretërisë Jugoslave bëri cop-cop vendimin zyrtar të Serbisë për dëbimin e shqiptarve autokton në Turqi, ministri i mbrendshëm kishte urdhëruar komandantin e gjandarmërisë për Tiranë që Ram Blacën, me të arritur në Kosovë, të mos e lejonin të mbërrinte i gjallë në vendlindje. Pra, akti ti patriotik, do thot, grisja e dokumentit ku parashije shprangulja shqiptare, ka qenë jashtëzakonshme, po të kishte media, do thot, edhe ta përcillnin, do të ishte një diçka jashtëzakonshme. Do thot, ajo grisja ati dokumentit, kur edhe i drejtohet, thot, ju mund ta, nuk do të mund ta shkulni Kosovën edhe ta qërin në Anadol, po ashtu edhe popullate nuk do të mund ta ta shkunin nga Kosova dhe ta dërgojnë në Anadol. Kështu i përgjigjet, do thot, deputetëve të cilet e ngritnin zërin edhe me edhe insistonin në shpërngulin, sepse ata thoshin, do thot, ata ka insistonin ato se për shpërngulin popullat turke. Ram Blaca pa këtu është edhe nga ky kundërshtim i vazhdueshëm që i bëri këtyre planeve të Serbisë për shpërngulin dhe kolonizimin e Kosovës, Ram Blaca ju përgatit atentati dhe duke u kthy në hyrje të fshatit Blac, ku është lapidari sot, në muajin gusht, në ditë të nxehtë gushtit, fund gushtit, ai u bë atentat në vitin 1937 dhe vritet. Unë mendoj se Ram Blaca si personalitet duhet të shikohet edhe librat e historisë, sepse i kom pa librat e historisë, do thot përmendet një herë Ram Blaca, do thot Ram Blaca duhet për shkak të kontributit të madh që e ka dhënë në periudhën e rëndë, do thot të mes dy luftave botërore, do thot dhe përkushtimi i tij i madh bashkë me të tjerë, do thot normalisht se është edhe Nazim Gafurri, do thot është vrarë në vitin 1927, ka qenë antar i xhamietit, është vrarë Ferhat Droga, ka qenë kryetari i xhamietit, është dënuar më shumë dekada burg, është mbyll gazeta Haku, mbyll xhamieti, dhe janë personalitetet të cilat kanë luar rol të madh. Këtë rast, Ram Blaca mendoj se duhet ta merr një vend të merituar në historinë tonë bashkore. Personalitetet si Ram Blaca është vështirë të gjejmë sot. Trashëgimia e tij është ajo e personalitetit që punoi dhe veproi që shqiptarët të qëndronin në Kosovë. Kem Ram Blac, po natyrisht që sot nuk është ajo periudhë, sot do thotë njerëzit e kanë një qëllim tjetër, po largohen nga Kosova për çështje të tjera, do thotë çështje me arsyetime të ndryshme. Sot shteti jonë duhet me bërë një gjë të tillë. Shteti jonë duhet me kriju, do thotë me politikat e veta duhet me kriju një ambient favorshëm që rinia jonë mos më josh me shku në perëndim, po me gjetë veten këtu, me punu këtu, me dhonë kontribut këtu. Sot Kosova është e lirë, për fatë mirë, farë gjakut dëshmorë, farë kontributit të brezave të ndryshme, edhe Ram Blaca që e përmenë, edhe të tjerve, do thotë edhe dëshmorët, martirët e luftës fundit, Kosova është e lirë. Sot kemi nevojë vetëm për politikat të mençura të shtetit tonë, qeverisë sonë, do thotë edhe qeverisë aktuale, edhe qeverive paraprake, edhe në qeverive të ardhshme që të ndërtojnë një ambient këtu, të krijojnë një ambient përshtatshëm që tanët të shkollohen, ta marrin një shkollim cilësor, ta marrin një shkollim të mirë dhe të japin kontributin dijen e vet ta shkojnë këtu, e jo të shkojnë perëndim, do thotë të japin kontributin atje, po vetëm nëse shteti e ka kushtjencën e vet, shteti fokusohet në këtë drejtim, e ka prioritet arsimin, edukimin, do thotë, dhe padyshim që edhe besoj që pastaj do të bien ky interesim i madh për me emigru jashtë, po edhe ata që janë besoj do të kenë plot arsye që të kthehen këtu dhe të japin kontributin Kosovë. Kjo kull duhet të kthehet në muze, ku do të arkivoheshin objektet personale të heroit në mënyrë që përmes vizitave në veçantin nxënësit të shohin nga afër gjërat e të mësojnë për historinë duke prekur objektet. Por nga rëndësia edhe arkitektonike
edhe në garancia e në garancia historike, kulla Ramblacës duhet të ruhet dhe duhet të kthehet në një muze i cili duhet të jetë i qasshëm. Kuptohet domthonjë që kulla është gjendet në Blacë, mirë po nuk është i qasshme për vizitor. Kështu që nuk mjafton vetëm të shpallet si objekt i nënmbrojtjes së trashëgimisë kulturore, por të jetë edhe një objekt i cili do ta përcjellte një histori tek brezat e rinj. Për këtë ne kemi nevojë jashtëzakonisht shumë që brezat e rinj të edukohen me përmes vizitave në monumentet historike. Pavarësisht intervenimeve konzervuese në kuadër të planit për mbrojtjen e trashëgimisë në rrezik, kulla e cila është vetë historia, vazhdon të përballet me rrezikun për shembje. Veçanërisht, pjesa e mbrojtshme e cila me urgjencë pret një dorë intervenuese nga institucionet.